Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të mësojmë njësinë mësimore, bredhi. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Gjuha shqipe 2B në faqe 4. Festa e vitit të ri po vjen. A keni menduar se si do ta zbukuroni bredhin e vitit të ri? Do t'a preni bredhin në pyll apo do t'a bleni bredhin artificial? Çfar keni vendosur? Po me kë do t'a zbukuroni bredhin? A i keni blerë zbukurimet për bredhin e vitit të ri? Shikojmë tani se si do t'a zbukurojmë bredhin. Mësojeni mënyrën se si zbukurohet bredhi dhe pastaj, kur ta zbukuroni bredhin e juaj, e keni më të lehtë. Njëherë e merrni bredhin dhe i rregulloni degët e tij. I renditni, i bëni më të drejta. Pastaj, merrni tre shirita dhe vendosni aty ku doni ju. Njëherë poshtë, pastaj në mes të bredhit dhe lartë. Pasi keni vendosur shiritat, ju duhet të merrni zbukurime të cilat e kanë një litar të vogël. Vendosni ato në skaje apo në mes të bredhit. Ato duhet të vendosni diku më poshtë, diku më lartë. Pas tyre, vendosim shiritat në çdo rend të degëve të bredhit. Në rendin e parë, të dytin, në rendin e tretë dhe lartë, në rendin e katërt, po ashtu edhe në rendin e pestë. Pasi keni vendosur shiritat, duhet të marrim tani zbukurime me forma të ndryshme. Për shembull, babadimrin, kaprollin, figura të ndryshme me njeri prej bore, pinguinin, bredhin. Të gjitha këto zbukurime do t'i vendosni në skaje të degëve të bredhit apo edhe në mes. Tani do të vendosim disa çokoladat të vogla me forma të ndryshme. Kemi çokolada në formë të zilës, të paras, vezës, zemrës. Pastaj kemi çokoladë me formë të drezës. Këto çokoladat e vogla, ne duhet t'i vendosim në skaje të bredhit. Shikojmë tani. Këto çokolada që i kemi vendosur në bredh, ne duhet t'i ruajmë për mysafirët që vinë për ta festuar festën e vitit të ri. Ju mund t'ju jepni atyre çokoladat me forma çfarë i dëshirojnë ata. Tani vjen koha e dritave, do me thënë radha është që të vendosen dritat. Dritat duhet të vendosen në skaje të bredhit. Shikojmë. Dhe në çdo rend, do me thënë vendosen në rend dritat dhe ato duhet të futen në prizë që të ndezen pastaj. Krejt në fund vjen koha që të vendosim yllin. Ylli vendoset në maje të bredhit. Kështu pra duhet të zbukurohet bredhi i vitit të ri. Ju pëlqeu? Vazhdojmë tani. Hapeni librin Gjuha Shqipe 2B në faqe 4. Çfarë po shihni këtu? Pra, këtu përshohim bredhin e vitit të ri, i cili është zbukuruar. A mendoni që është i lumtur bredhi? Shikoni. Bredhi pra po duket shumë i lumtur, kurse fëmijët anash po vallëzojnë rreth tij. Të shohim tani se çfarë po bëhet fjalë në tekstin bredhi. Në një pyll të madh, bleronte një bredh i ri.
Gjatë dimrit, atë e mbulonte bora me veshjen e saj të bardhë. Kurse, verës e përkdhelin rrezet e ngrota të diellit jetëdhënës. Në degët e ti, zogjt ndërtonin folet dhe nuk pushonin së kënduari. Si ishte bredhi në dimër dhe në verë? Vazhdoj me paragrafin tjetër. Me gjithë këtë, bredhi i ri nuk ishte i kënaqur. Zogjt me këngët e tyre tregonin për mrekullitë e vendeve të largëta. Bredhi i ri dëgjonte me interes. Kur zogjt largoheshin, bredhi trishtohej pse rënjët e tij qenë të ngulura në pyll. Po pse ishte i pakënaqur bredhi? Vazhdojmë tani me paragrafin tjetër. Një ditë erdhën në pyll disa njerëz dhe prenë me së pat disa bredha. Edhe bredhin tonë e prenë dhe dërguan në një qytet të madhë. Bredhi nuk përmbahej nga gëzimi. Atë e rregulluan mbi një vazo. E zbukuruan me gjingla mingla, me drita shumë ngjyrshe, me ëmbëlsira dhe vendosën në mes të një salloni të madhë. Që bredhi mrekullueshëm, thoshin të gjithë kur e shihnin. Bredhi krekosej tërë gëzim. Pse nuk duhet i presim pemët? Por kur erdhi mbrëmja dhe salloni shkëlqente, një grup fëmijësh hyri brenda dhe pas se si ashtë veshën të gjitha zbukurimet që ishin varur në degët e ti. Pastaj, fëmijët u larguan, dritat u fikën dhe bredhi mbeti vetëm. Të nesër më në mëngjes, dikush e qoi bredhin e zhveshur në një qoshe të shtëpisë. Ky pra ishte fundi i tekstit. Ku përfundoi bredhi? Pra bredhi përfundoi në qoshe të shtëpisë. Këtë përrall e ka shkruar Hans Christian Andersen. Po në këtë përrall, a kishte fjalë të panjohura për ju? Të shohim tani kuptimin e këtyre fjalëve të panjohura. Fole. Kuptimi i kësaj fjale është shtëpiza e zogjve. Po e kuptoni fjalën gjingla mingla? Çka mendoni që është? Çfarë kuptimi ka kjo fjalë? Gjingla mingla ka kuptimin zbukurime të vogla. Po e kuptoni fjalën krekosej? Krekosej ka kuptimin mban kokën lartë. Krenohej, e mban kokën lartë. Tani, do të punojmë bredhin e vitit të ri me fleta. Besoj se keni punuar edhe në klasën e parë, por këtë herë, bredhi vitit të ri që do të punoni ju do të jetë pak më ndryshe. Materiali që ju duhet është një fletë e gjelbërt. Mund tjetë edhe fletë më e trash, një fletë A4 më e trash, se sa fletat e zakonshme. Vizatoni në të dy anët e fletës, dy bredha në anën e majtë dhe në anën e djathtë. Pasi të vizatoni të dy bredhat, ju duhet t'i preni me gërshër dhe t'i ndani të dy. Pasi t'i keni prerë, filloni nga poshtë, ta preni pjesën deri gati të gjysma. Do me thënë e preni një pjesë nga poshtë dhe gati deri të gjysma e bredhit lartë. Pasi ta keni prerë pjesën poshtë, e merni bredhin tjetër që e keni prerë, do me thënë bredhin e dytë, e preni nga lartë poshtë pjesën deri gati në mes.
kemi të qartë? Do me thanë, e presim njëherë pjesën nga poshtë lartë dhe pastaj nga lartë poshtë. Të dy pjesët e prera duhet të afrohen njëra me tjetrën dhe të bashkohen. Ajo që është e prerë nga lartë poshtë duhet të vendoset të kjo pjesa që është e prerë nga poshtë lartë, dhe më thonë të bredhi i parë. Pas i keni bashkuar këto dy pjesë, atëherë ju mund të vendosni zbukurimet të ndryshme, dzizat të ndryshme, punoni kurdelat apo edhe zbukurimet të tjera si pas formës që doni ju. Shpresoj të ju dal një bredh shumë i mirë. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore nga lënda e gjuhës Shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!